Ilir Meta tani, ishte në një studio pardje dhe i ra dhe topit, një 4-5 herë, një dhe lartë kështu e ullë, dhe ra, ra aty më në studio. Pasaj dorin tjetër nga ta dhe i ra shumë gjatë, ky aktori. E përdori shumë gjatë. A e kuptoni se çfarë e kuptoni se çfarë fatkesie se ky u kthy tash tek emisioni vet, por ky lloj paneli është për rinin. Dhe e kuptoni se çfarë lloj fatkesie është se kush e ka drejtuar këtë vend për 35 vjet, për 34 vjet. E kuptoni se kë ka marrë seriozisht këtë vend. E kuptoni se sa allergji është ai që më ngacmon mua për të mbajtur ekuilibra me këtë lloj lumi. Si mund marrësh ekuilibra me këta njerëz? A aspirojnë për në gjokta? Kanë parë në ëndër njëtë vetë? A du në të bëjnë diçka në ka njerëz njëtë vetë? Ku, për që halë kanë ata për ju? Cili është halë të tyre? Unë mendoj që kjo vend nuk ka asiloj zgjidhje tjetër për ju dhe për ne. Dhe vetëm ja zgjidhje për ju dhe për ne është që ne të hymë në komunitetin, ne të hymë... E pas ka patur me pak hile që t'ju fliste ju. Ne të hymë, ne të hymë, ne të hymë... Ma mori mua me misionin dhe da një e përdorë që t'ju flasë ju. Mirë ben, ma mirë ben, edhe ka të drejtë. Po, e vetëm ja shpëtimat e reyllë është që ky vend të hymë komunitetin Europian. Ky të një lirë me të dhe në rrasë se... Tash ngrihet edhe në prekurat e kështu. Unë nuk do të bëj tallava me këto se e bëj në përjetë sociale. Por po të pyes tani një e vetmja e ardhme e juja dhe jona është që ky vend të hyjë në komunitetin evropian. Yll më lër të ti flas dy fjalë. Jo, dakor po. Më lër të flas dy fjalë. Jo, po ti këto mund t'i thresësh në dhe në rast se vit të sjell kamerë. Jo, jo. Vit të sjell kamerë. Okej. Ta bëj emision promocion ç'a duash ti valla? Ç'a do për Ilir? Dhe ju flet. Ç'a do për Ilir? Fola valla ç'a pyeta tani, pyeta për dramën. Iliri ka humb, Iliri ka humb, ka humb ekuilibrin më të madh vetin, Monikën. Monika është një grua shumë herë më ekuilibruar se ai dhe Iliri ka për ta pas problem këtë humbje, se unë e shoh që ai ka shumë sinqer. Për mua e ka humb sepse e ka humb politikisht. Po doktorin tani e ke parë në pencere. A të vjen keqes në dritare se në pencere se ti më ka spjeguar mua dhe në emisionin e parë që ndreka ndjes pas të kishtesh, e kishte mik doktorin. Edhe më the, të lutem shumë, të them mos flas. Nuk dojnë që të frizja për doktor. Të të pyesja. Se kështu e bënda një din. Se tani mua rrugës, duke ardhur Rozhani më tha, unë nuk e dinja që ti kishe mbaruar Akademinë e Arteve dhe ke qenë regjizor. Se unë tani, duke të eklipsuar ndrek lutës aty, babai, që i eklipson të gjithë babai, unë kisha arruar, unë që merem edhe me libra dhe me letrën, kisha arruar që Gjeri Kluca është i zanatit. E pam të kësikë recitimin e, recitimi një që bere në tani së fundi për vdekjen e këtit të nderit, Doçit, Gim Doçit, edhe kisha e recitove aqë mirë, sa unë u abita. Dhe pas të për më shpjegon të kë, redaktori imë, Rozhani po më shpjegon të që ky ka qenë aktor, është aktor më tha. Mos u mërzisni, do ta kthejm pak tek estrada. Jo, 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 është normal se nuk do të. Ç'a do me ditë për Saliu? Saliu janë gjërat më serioze deri tani te atë të pangopurit. Saliu është kokrra e burrit, burr më të fortë se Sali Berisha nuk ka. Jagu e ke, jagu e ke Sali Berishën aty dhe jagu i ke qit gjithë ta rinia, jagu i ke gjithë rinia duke u varë të Sali Berisha për të hypë nalë të dritarja dhe janë qit gjithë ta janë të marum sepse vujnë nga patologjia e dashnis për doktorin. Doktori është buri më i fort të ka jo pjesë i beson. Këta podit, atë është të doktorin. A buri fort apo jo? A e mori partin prapë? A e rinë qit gjithë ta reshtu njitë për me kap për me përqafu? Gjithë pa. Kështu që e doktori e buri fort. Pra doktorin tani... O buri fort. Tani... Që vajzë e doktorit, pas doktorit do marrë partin, këtë këtë gjurë? Ja, pa shqipë e një gjurë. Nuk e këtë gjurë? Ja. Në më mirë gjurë. Tani si kur ti me radhë këta politikanë tani, e thamë Ramën, Ramën do të preashtorë si të heqim, të Ramën po lëmë Berishën, me thëmë, edhe e Berishën e heqim, se njeri punëtor dhe i zoti. Me thënë drejtën, në? Tani për t'i marrë me radhë të gjithë këta Medën, Erën Velijajnë, Lulbashën, Balën, Monikën, Spiroparin, ku do t'i vinjen punë këtu t'i tani Gjergj Luca? Erdhen këta në mëngjes, nesër, i oqen nga aty kurinë, ku dalin, parlamentet gjitha, edhe erdhen këtu, të porta e Gjergj Luca, dhe thonë, duan punë. Ku do m'i vesh mua në punë t'i këta?
Tash kjo them populli shqiptar. Tash kjo krevever. Kjo krevever. Kjo krevever. I kam mbledhur ditë këta të punës edhe i kam thonë që do t'i bëj një kërkesë SPAK-ut që të bëjmë një kamp të hapur. Pse t'i fusin në përburgje gjithta të administratës? Ti bin këtu të mu. Dhe ti bën kam për edukimi këtu? Po, riedukimi, ti vema t'i duke qëru karkales, edhe t'kaloj njerëzit gjithë kohës këte, edhe t'bëjnë mua bed me ata t'knaqen, të dalin aty, të flasin, të bëjnë, të gjenë vedën, do ikin këtë jetë pa gjetë vedën, ore ti falin njerëzit, pësis vjenë mërë, po vinë mërë të gjithë, ore ligën, ore ligën, për të ngrenë karkalesa në drekë që do të vinë aty. Ollaj dashur, e di që unë emrin, e di gjithë thok tu emrin aty, bëjmë shtangë, ja kam vu psikiatria. Do ishte bukur atë sektor, ta merë të ligën, ti mësot të shtangë, ti Të gjithë do latë, që gjithë. Monika për shemull, do të ishte... Ti do apë një kam për edukimi këtu, pjulli matës këtu. Monika për shemull, unë me knajsin më të mollës është e mua betit, është danoqë, është burnesh, do të mërshë, do të ullë që atë shifte filgjonin me grabë tona. Ta shifte filgjonin, ti ullë që në latë turke, për ditë dhe ti fliste grave, do ishte kreve, për akullatë, Po, një kampi malë këtu, të kalojshin njerëzit, ti shikonin, bisedonin, ti shifshin, gjeshin veden e veden. A ka rehabilitimet mirë se këtune, këta merim, falë, këta merim futin burkë, edhe rehabilitohen këta, zdo me pa njëri me sy, këtu do fitojshin dashnin e njerëzve pra. Ti do t'i fundin këta në kamp, prit, do t'i fundin në kamp, po pa dramën, se dërsa t'jetë në pështetë. E drama jërë do në fusin... E drama do të lejërë se të bën kamp vetaj, të bën kamp dhe të futur dhe mua. E drama në kampin e malë do me në fut, e drama do me në fut në Europë, që është zidhja më e mirë për ne. Në kamp është edhe Europë, a është kamp? Po ku është problemi e Europës? Ka pasi firmu në PE në Greqi. Dhe ajo firma në Greqi, unë nuk e dija se isha i ri, para 20 vjetëve e kam pas, shumë i fort, që unë me atë Rozafa e PE në Greqi, me i copë letër greke, mu shkoja në Itali. Dhe ma të njip të Greqis, unë blia peshk në të gjithë portet Italis. Shkova në Spanjë, më thanë mu, ti e ke firmë në apënë në Europë, blia peshk. Shqisja nga Greqia, blia, ikja në Gjermani, ikja në Francë. Me co pletër. Hyja, dilja, s'më hapë të njëri kamioni, nuk më shikon të njëri i fare. Dhe imaginoni ju rini, s'po të hapët Shqipëria dhe të futet në Europë, që anë a gjenë ne? Ne me një co pletër. Dolvizim gjithë Europën, dhe unë mendoj që gjithë shqiptarët që janë në emigracion, që janë ajk aktivenit, në momentin që ne do të hymë në Europë, ata do të kthehen, po do të kthehen me ligjet e Europës tu, nuk do të kthehen me ligjet e këtyre që shifti këtu, se ne themi, pse munohet e drama që të fusi në kampin e madhë të Europës, që i doli fyti aman aman dhe sfida ati njerive, është të fusi Shqiprin në Europë, dhe ju duhet të kuptoni, dhe ju duhet të kuptoni, që ku do që t'jam bathin ju, si shtot ylli, në për Europë, që t'jam bathin nesër ju në Europë, ju kur Shqipëria të marri legislacionin e Europës dhe të bëhet e barabart në çdo cop letër dhe të bëhet e barabart në çdo ligj, ju e kuptoni që jeni qytetar europian dhe nuk jeni qytetar të një vendit izoluar me këta njerëz të pangopur që ju elmojnë gjakun për ditë?